Kometa Jeshile vupa edhe nga Shqipëria, ja pamjet spektakolare. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Sytë ekspertëve të NASA-s, astronautëve, por dhe miliona kurështarve këtë mbrëmje kanë qënë drejt qiellit. Pran tokës do të kalon të kometa Jeshile, e cila shfaqej për her të parë pas 50.000 vitesh. Kometa sa 2022-3 është parë edhe nga territori shqiptar mbrëmjen e një shkurtit 2023, me sy të lirë. Pamjet që sjell syrinet janë fiksuar nga skaji më jugor i vendit, në Sarandë, aty ku edhe pamja vizuale e hapsirës ka qenë më e qartë. Skaji jugor i tokës ka qenë edhe pika më e afërt e kometës në raport me planetin tonë. Në qiellin e natës, kometa ka qenë e dallueshme edhe me sy të lirë. Kometa e gjelbër prej akullit është zbuluar më 2 mars 2022. Astronomët për llogaritën që ajo kishte një orbit rrethore për rreth diellit prej 50.000 vjetësh. E kjo do të thotë që afrimi i fundit i saj me tokën ka qenë në epokën e gurit. Kometa mendohet se e ka origjinën nga jashtë sistemit ton diellor, në Oort Cloud. Sipas NASA-s, kjo e fundit është një koleksion objektesh të akullta që ndodhet më larg se çdo gjë tjetër në sistemin ton diellor.